Dora porkja, kuptohet. Dhe të mi hedhet ilaçin e barit. Po problemi është se ma kanë prish komplet me fjalë stomin e kanalit firmat nërtuse të gjoja shtetit, shkatruse. Por në, kam pas ma mirë se në beton. Shife sa, sa kanal kënë Kënë ba vadicë. Edhe në Pukë e kam pa kanalin ma të madh, se s'i shërben kërkujt e tjep, edhe orna. Që ishte dasht me çu deri në majë me beton. Se me ngushtu, kërë ngushtu. Ashtë jashtë aton parametrave me fjalë të origjinalet veta. S'mat fjalë. Kjo drejtoria e bujqësisë, Partia Socialiste, fashiste, balliste, komuniste, ekstreme. Shkatraj edhe ata që kanë lënë Enver Hoxhës bame, tamon si duhet. Orna. Që? Pas mundri se e kam edukatë punët, jam mësu me pastru e hajtë. Varja. E kam pas stomin e kanalit tu, si me kenë pistë aviacionit. Të shihu drejnë. E sa shkatrujtë në këtë. Ato pemë e sende që mojnë tokën, mojnë dheun, shtrengushëm. Po këta dolshin fare deri në mi, se s'pa dolin fare modeli këtyne. Veç bojnë da, da gjona për pastrim leksh, mu justifiku, edhe shnet. E si me ka shkatru kanalin krejt. Këto keni zor me besu, veç me pa ato videot e ma përparshme. Para i vitit 2, 3 e ma përpara. Atëherë bjellën njerëzit sa për hobi këtë se sa do kanë një gjanë kjo punë, se gjysa thonë se kjo e i marrë. Po që janë e shkërë dhe fërëp të shpisë ati si thotë ashtu se një mësu me punu e jo, jo me shkatru.